Bashku në edicionin informativ të orës 11, cilin të tanisim me njerë me një lidhje të drejt për drejt nga spitali, nga zona e karantinuar, tek spitali infektivit në kryeqytet. Aurora Golemi, ndodhet atje, do të na përcjellë informacionet më të fundit. Aurora, përshëndetje. Përshëndetje Senada, unë ndodhem këtu, jemi stacionuar prej mëngjesit pranë infektivit. Kemi parë mbritjen e dy autoambulancave nga urgjenca kombëtare. Në rastin e parë, në autoambulancën e parë që mbriti përpara pak minutash, kanë zbritur me këmbët e tyre një burrë dhe një grua, pra një çift, të shoqëruar nga personeli mjekësor, të veshur me kostumet e tyre mbrojtëse, ndërsa një autoambulancë e cila mbriti edhe kjo përpara ndoshta 5 minutave ishte një djalë i cili ishte shoqëruar nga një personel mjekësor, por që vetëm pak minuta pam që u fut brenda infektivit dhe sërish doli, ka hipur në ambulancë dhe janë larguar. Ajo që ne presim këtu pranë infektivit është mbritja e një autoambulance nga Fieri. Kemi mësuar që janë rrugës duke ardhur babai dhe vajza, bëhet fjalë për një familje e cila gjendja e tyre është përkeqësuar në fakt e babait dhe vajzës, bëhet fjalë për një familje nga Demenasi i Fierit, të cilët prej disa ditësh kemi mësuar që janë vetë izoluar në shtëpinë e tyre dhe dyshohet se janë me COVID-19. Babai dhe vajza kanë shfaqur komplikacione me shëndetin, ndërsa janë rrugës. Ne i presim në fakt nga momenti në moment këtu tek infektivi për të përcjellur edhe drejt për drejt pamjet e tyre. Ndërsa e ëma, pra gruaja, edhe ajo dyshohet si e infektuar, është e infektuara e tretë nga kjo familje dhe bion të qëndroj në banesën e saj, në Fier pasi paraqet gjendje më të qëndrueshme shëndetësore, ndërsa babai dhe vajza janë në një autoambulancë, vinë nga Fieri, jemi duke i pritur këtu pranë infektivit. Kjo është situata deri në këto momente nga infektivi. Aurora, për gjitha këto informacione që na përcollën në studio, do të kemi pas pak të tjera lidhje bashk. Po. Këto të nderuar shikues, ishin informacionet më të fundit që vinin nga spitali infektivit. Janë shoqëruar dy persona deri në këto momente me autoambulancë në këtë spital, ndërkohë që priten të vinë nga Fieri nën e babai dhe vajza, cilët kanë shfaqur komplikacione.